anintim në një video të re. Si që kemi parë nga titulli, sot do ju tregoj disa gjëra që kemi bler për Erik në Amazon në këtë periudhë karantine, duke qënë se nuk na lejohet të dalin vetëm për raste të rëndësishme, si për blerën e ushqimeve e tjera që i dini me siguri tashmë. Pikë së pari, do ju kërkoj ndjesë për zhurmat që do ndjeni, sepse janë sot ka rënë çik shi dhe makina dhe pse janë pak që kalojnë, ndjek goxha zhurmë për shkak të shiut, prandaj ju kërkoj ndjesë që përpara për zhurmat që do dëgjoni. Atëherë, pra siç po thoja, do ju tregoj disa gjëra ose të gjitha gjërat në fakt që kemi bler për Erit. Mendohet në fakt që kur jeni në periudhë karantine, nga që nuk del, nuk harxhon shumë, por kur ke internetin në dorë dhe kartën në dorë, blem pafund. Dhe atëherë, duke qenë se kishim bërë disa gjëra, ju pyeta edhe në Instagram nëse do e dëshironi pa një video të tillë apo jo, dhe me thatë shumica për po, atëherë ja ku janë këtu duke ja bërë. Atëherë, nuk jam mbaj mend çmimet të gjitha gjërave. Në fakt, asnjëra s'paka shumë. Do ja vendos diku këtu, që ta kemi të sigurt pra çmimin me sa i kemi bler, dhe në rast jeni të interesuar për disa nga këto gjëra, duke qenë se disa nga këto produktet ju kanë treguar dhe në store dhe shumë nëna me kanë pyetur, do ju vë në description dhe linqet ku t'i bleni direkt, pra mbler të gjitha në Amazon, po dhe linkun për katës për çdo objekt. Ndoshta çmimi mund të ketë ndryshuar, mund të jetë rritur ose mund të ketë zbritur, nuk e di gjithsesi, linqet do i keni aty në rast se ndonjëra këto objektet ju intereson. Atëherë, fillojmë me objektin e parë, që në fakt këtë ja patëm bler kur bër Erik 9 muajsh, pra për në 29 mars. Dhe janë këto kubat. Atëherë, kur i pam, na pëlqyen vërtet shumë, sepse janë kështu me figura dhe formohet, janë 6 kuba gjithsej, dhe për shembull formohet kjo pema, ose rruga me makina. Okay, nuk arrit do t'i mbaj të 6-tat në dorë. Mos aja dola. Ja, këto janë kubat. Në fakt, aty na u duke më të mëdhaja, që është e vërteta. Por, erdha qik më të vogla. Që shikoni me malsin e dorës. Ka që janë i prisi më të mëdhaja, por ke në regull. Eri nuk është si avari shumë, por ndoshta kur të rritit qik më shumë, do arriti kuptoj këto pjesë të formave, dhe pse mundohet të tregojmë ku është lopa, ku është qeni. Po nuk është se ja vari shumë me thënë të drejtën. Por si ne prindër ku shojmë diçka të bukur për fëmijët, duam t'i marrim më një herë. Nuk i rezistojmë dot. Kjo ishte e para. Një gjë tjetër, sepse unë fakt për të bërë video, pita që ta vinin të gjitha porosi që t'ja tregoja tamam, dhe prandaj u shtyp pak video, por diçka që duhet t'ju tregoj, nuk e kam promentin këtu, sepse përdornim kur dalim jashtë, duke qenë që mos ta marrim sa herë dalim, e kemi lënë tek makina poshtë. Si që thash, po bie pak shi dhe nuk dornim pa që të zbrisim në përshi për ta marrë. Do ja vë foton këtu, ta kuptojnë se çfarë është, nga ato litaret që kapën fëmijët për t'i ndihmuar për të ecë. Do të më thonë që kapet fëmija si tip body mund ta quaj me litarin, si shikoni edhe në foto. Dhe ka fëmijë për t'i ndihmuar për të ecur. Në fakt, si që thash, unë ne përdojnë më shumë ku dalim jashtë, e lëmë mirë i ka ty duke mbajtur, bën të hapa, nuk ka shumë qefë se ka qefë të kapet e këmbë tona, por pak të të hapa i bën aty. Nuk mund të them që është një blerje që mund të mos, që nuk bëhet do të patë, apo jo. Po gjithë e si, besoj që i ndimon gogja fëmijet. Dhe jere gogja bën të hapa me të, si do mund nga që ta një është në fillim dhe ka filluar pra të hidhë hapat e parë, e ndimon në gogja, sepse është normale, është e ndivogë dhe nuk arrin të ecë pa mbajt dikun. Për të dalë gjiro, pa për të bërë shëtitje jashtë, besoj se është gogja e vlefshme. Si që thashme, nuk e kam të përja të rëguar të mamë, po shikon një foton për të kuptuar se për që fare kam fjale. Objekti tjetër është kuseti me pjata. Në fakt, në fillimeri të këshim lirë dhe një pjatë vogën plastike, dhe pas taj fillo duke i përdoru kështu ta sa qelqi, nga që i jepja unë për të ngrënë. Duke që se të një kam filluar t'ja lëtë për para pjatët, dhe se dua që lajt i kapë me do, që ta provoj vetë ushimi, isha frisht ato mi Hilton Top, jo vetëm, jo për që të bënd të pisi, pëse ato për e pastroj, por që të mos bënin, mos tyëshin e mos vriteshin pas taj. Dhe kjo seti kishte këtë pjatën e cekët, që është me dy hapsira,
këtë fjatën më të thellë, unë ta përdorshëm për supra gjëra kështu. Dhe pirunin me lugën. Kishte figura të ndryshme në fisgaboj, por kjo na u duk më përshtatshme për çuna dhe na pëlqeu, dhe na pëlqeu lopa. Lopa bën mua. Një tjetër lodër, qeri e ka urrejtje, e ka frikë, nuk kësë e urren, e ka thjesht frikë. Edhe këtë prisin një qka tjede, më thënë drejtën, a jërë dhe... është ky një i vogël këtu, si që shikoni. Është shumë i lezeqëm, shumë i bukur. Ne e blem sepse aty thonte që ky përsëris fjalët që ti thua. Edhe ne thamë, për ta mësuar dhe Erik për të folur, ma e blem sepse duket edhe ishte shumë i bukur. Erik e ka frikë, në fakt të tre momentin e parë. Ja, të gjojnë një pak. E përsërit fjalët. Nuk është të kuptoj shumë të që a thotë, për ja, të gjojnë një vetë. Erik është djali mamit. Ta fikë para se të fillojnë më imitoj prap. Atëherë, fjalën e përsërit. Thjesht e përsërit, në thanë atë që thua ti, e përsërit shumë shpej, edhe ka që bëka që të tremë, ma në momentin e parë që ndizës, edhe ka që rriur, a i të tremë dhe Erik qanë me një qare që të qarë asë një herë, nuk është se ka shumë më frikë gjërat, po kjo e tremë. Një lërë që pasën të fiku, ndo shakur të rritët më shumë, zë e ketë frikë. Por që se si, në më thanë, nuk është se dole ashtu si që prisim, se si që thash e prisim që t'imiton të ta mamë, ku nuk merit vesë që a thot, më thënë të ndëgjohi me vëmëndje e kuptohë se ta përsërit fjalin të mamë, thuaj në qëfar do loj gjuhe që të duash, por nga që përsërit shumë shpejt, nuk është të ndimon go gjatë fëmin për ta mësua për të folur, ajo që ndosha ishë që dhimi jo një parë, dhe plus e tërën, po ajte mbana të për bukurit, fakten është i bukur, nuk është i shpifur. Këtë kishe me versionin me këtë bluze në këtë trikon për qeli dhe trikot kuqe në sisgaboj. Një blerje tjetër është ky biberoni për ujë. Atëherë, Erik dhe ta një pinë të ujë në ato biberona dhe quqët normal. Në fjedhim, para se të linde, pa të bler tre quqët nëse s'ka boj, nuk u përdore, se të duke qenë që jap gjim. Atëherë, kërë fëllë të pinë të ujë, filluam të përdorin për ujë. Por duke qenë se ato ndjerin shumë pak dhe nuk ka këto dorezga, dhe tjetë tam të blenim. Është i markës Philip Avent, ne adhurojmë këtë markë, më thënë dhe për quqët të këtë saj markë i marim, është markë shumë e mirë. Dhe këtë pjesën e, si shikoni, e quqës, nuk është si quqën normal si për fëmi për shëmbull në 6 muaj shëpin qumësht, por për shëmbull, po të thithësht, ndjerë ujë më shumë. E ka të njën se ka një filtër nga brenda, edhe për shëmbull, po të ambash këshu nuk e derdh ujë, pra duhet thjesht të thithësht, për shëmbull, po ja heqësh atë filtërin brenda, ndoshta mund të heqësh kur bëhet kurrit të çik më shumë që din të thith, për shkak nuk mbytet me ujë ose që nuk e hedh biberonin kudo, por për momentin është shumë i mirë sepse i del ujë vetëm kur thith, edhe pse i del pak goxha, prandaj kjo ishte mbi 6 muaj nëse zgaboj. Dhe pra nuk derdhet ujë kur kur nuk po e pi. E kjo në fillim nuk ditë ta thisë, duke qënë si ishë mësuar me ato quqët normal, pra ato pjesët normale të biberonave, këtë merte dhe thjeshtë e ka pëshonte për të kruar mishat e dhëmëve, dhe nuk pari dhe të kuptonte se si thisej. Por avash avash, e mësoj dhe ta një pi. Arri ta kapi vetë, dhe quqën dhe kapi të vetë, por kjo është pak të me letë, sepse ka këto veshka këtu. Dhe e kap. Një blerje tjetër, janë këto sandalet markës Crocs. Duke qënë pas e kemi u bë java e 7 që jemi brënda, kemi hyrë të java e 7 që jemi brënda, nuk kemi dalë, nuk ka dyqane fëmish hapur, dhe e nëman kishën gjenë ato roba që kishtë, nuk është se ska se ka plot, por kishim nevoj për një palë këput, pra një palë sandale për këtë periull të ngrotë, sepse ati ti djeshti si shumë këmbën dhe gjitha këputët që kaj ka atletet të mbyllëra përveç një palë që janë pak më të hapra, po prap donim sandale dhe duhe kërkuar i morem këto. Janë plastike, kanë këtë pjesën këtu të gjitëse, një rrinë mirë,
Dje ja provuam për herë parë që dolem jashtë, po ja vishë me qërape, se na duk qik fres për ta nxjerr me këmbë jashtë. Kemi marrë numrin 4. Ishe në orë. Ose 19 më numrat europian. Numri 4 nuk e di, mund tjetë anglez ose amerikan. Nuk e di, gjithë si ishte numri 19 europian. Do është e ishte vëmërë të amin e qikë më të malë, sepse për në verë kemë frikë të rritë këmba, po për momentin një përdojnë dhe a blenë tjera, që do bërë. Të blenë për fëmijet apo jo. Këto ishin blerje shumë mirë, mua përsa ishte përqyen. Një blerje tjetër, si në kam tjerë në story, dhe na më kam pyetur shumë për të, është kjo kasko. Është kështu materiali but, për i trash, dhe përdoret për ka dhe këtë plastikun këtu, dhe përdoret për fëmijet mbi 8 muaj, sepse po në ato moshë që fillojnë pak a shumë të ecin ose të fillojnë të ecin këmba dorës, në mënyrë që kur të rrezohen, që bien me kokës normale, të mos vriten shumë, pra mbron tamam këtë pjesën anash të kokës, pjesën sipër dhe ka këto pjesët e hapura, normal që koka mos i djersisë, që siç thash, dhe shikon një është material goxha i trash. Në fakt, personalisht nuk e dija që ekzistonin kaskot e tila, pëse. Okay, dhe për mune është femija i parë. Një shoqe, goza që kisha të kloma në spital ku linda djali, ja kishte vënë, sepse djali saj edhe pëse është një amë e malë seri, ka filluar të behapat e parë që 7 muash, pa se më? Paka shumë, 7-8 muash, më thënë, rritë në kam, po Erik ende nuk arriti të ngrihej vetë në këmbë. Po gjithsesi çdo fëmijë ka zhvillimin e tij. Nëse më, ajo ja kishte blerë dhe na dërgon foto që i kam vendosur këta sepse se fëmijët kur ngrihen në këmbë kujtohen se din të ecin edhe lëshohen, a kupton? Edhe kishte blerë, atë jam thashë, mos ja blejmë edhe ne. Erik normal ka filluar të hedhi hapat e parë duke u mbajtur. Po ajo që na në na tramte, po kishim më merak sepse po fillon të të mëson të tesë të këmba doras edhe binte, rëshiste, ose që nga muaj nën që fillon duke mësuar të ngrije vetë në këmë që të lodrë që të ketë dhe diqa ku të mbahet mundohet të ngrije në këmë atëherë binte dhe disa herë ka qenë uru për fatën mirë i përplaste koka për pra për topit, din si bosta edhe qate nuk e si u friste shumë, sepse ishte ka një lartësi shumë e vogël, sepse ishte ullur, të nëmë përmundoj të ngrije thjesht këmba doras, por prap, që të mos vrit dhe mos i fillon ato gumat e para ti dilin që të një, të vendosim ta mirë në na vënë u qikë që të vinte, sa vënoj? Dy javë. Po është vërtet shumë e mirë. E që diqme është që nëse se ka këtë, rëzohet. Kur e ka, që të trisht, nuk rëzohet. Po që në cikare, cika që të mos vritet, unë ja vendot dhe që mua më përqenë shumë me këtë kapele. Duke si ato kapelet e kalerosve, të kuajve, si që ato helmetat? E keni sojë. Okay. E keni ku foto që nga si në kuajkës, ashtu me duke, dhe për që e mërte ashtu me nuk ja heq. Dhe nëse nuk është në top, mua për që në tja vë, i nuk tja hu të vetëm për të bërë video. Dhe si qëta shumë rëna me kam pyetur në Instagram për këtë, edhe për këtë dhe keni linkun poshtë në Amazon, kishte edhe shumë markat e tjera, kishte edhe shumë të shtrejnëta që kishte edhe mbi 50 euro, një qka tjelë, por thamë të shumë njëherë a e mban as e mban edhe mos të rëgjësi është vërtet shumë e mirë. Pastaj, to nuk është të mbron që përshemë nëse fëmija bje nga fashatojo dhe i mbron, shalë mos në bje si herë nga jo lartësia që lartë, për patën, kur mësojnë të jetin ose këmba dorat, ku bjen të mos vriten atë shumë për të bjen qikput. Një tjetër blerje dhe është e fundit, po është fundit, është kjo, një tonë e qëta janë të gjërat që vendoset ke qoshet, ke cepat, ke dera, pa që vë mjeku të rëzorë mos bje, ka 29 mos bje në e vendet të pasigurta të themi. Ka 29 copë, jasë që është pasigimi, dhe kjo e bërë në Amazon, pasi që është në të dinatë të qita të numëra. Atëherë, ja që parë ka bërë, ja të regoj. Ka 4 nga këto gjërat, dhe si kemi vëmë dhe që të bëja videone, me dhe më do të bëja shpejt e shpejt që të vëmë ti... Të janë ato që blokojnë shqirtaret.
janë mengjitë, duken këtu dhe pastaj këtu kanë një sikil butone që ti shkypesh për t'i hapur. Për shembull tek siktar, sidomos tek kundra bufest, kuzhina, që e ka filluar që tani t'i hap. Jo ato të mëdhenj që janë të forta, ato të vegjli. Dhe kam atë merakun se fotot që të vogla dhe izo. Pra janë 4 nga këto. Po si më do të ke frigoriferi? E nuk mjafton për të bunë, e mblen të tjera. Unë po të në të qa ka paketi. Ka 4 nga këto, të janë qënë të të një kemi vënë të dera dhomës, janë të hapë. Për shumë lësh dera kjo që hapët këshu, dhe me shumë janë fantastikë. Ke vendosë është në mënyrë që nëse fëmijet që kanë qefë të shtynë dyrë, të mos mbyllet dera, ta pengoj kjo dhe të mos dojnë gishtat. Unë e kamera akun se e ke fut gishat dhe posh derë, dhe të gishat e vogla, po aty nuk dhja ka gjërë, po patën të mos e mbyllë derën me fort, edhe këto janë shumë të mira. Ne kemi vend të dera lome, sepse Erik... Të tërgëllat të... zbarën? Për do? Jo, atë për dyrt? Shkëta ma. Ok, ja, si kam ma diqka të mund t'ja të regoj, për shumë buri ta një ta marri. Më do mos ma... mos ma edhe shkamër. Ati, ka kate nga këto për dyër. Pastaj. Ka nga këto që janë për cepat e tavolinave, ose cepë, për shumë ko shikoni që fëmija shkon më shumë që janë më të rezishme, dhe ka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ata ka shpiguar dhe këtu. Tu jash, në fakt. Po, janë jetë sot. Nga këto, janë shumë të buta. Atëherë, këto, ka në gjithë këshu letra bioadezivo që si quhen, ka plot, që këto vendosin këtu branda në mënyrë që të ngjiten. Ka dhja nga këto, janë shumë të mirë dhe mos për cepat e tavolinave, dhe mos e të kuzhina e kemi tavolinat me gjam, tek salonin, fani. Dhe... Oke, okay. Rovzema, e më letë. Pra janë vjen nga këto për cepat. Pastaj, janë këto për priza, që burit thas duhen gjë, duke që një profesionit. Për qa priza duheshin këto? Priza shuku. Priza shuku? Priza shuku. Ku që dje di? Janë kësho të mas kusin... Gjisht. Dhe thanë për priza që janë kësho... Që kam bëri. Ate kam bëri më rëmullako. Rime në brenda? Po. Për ato rime në brana dhe fut. Në i kemi ca aty me kështu. I kemi, po janë të gjitha me mbrojtëse vetë, nuk kanë të janë për ato që janë për mbrojtëse. A, oke, në më të nëse kemi priza që janë kështu me vrim në metë ato rumbullaka në futur, dhe janë për mbrojtëse, kë janë të mirë dhe ka, dhe se e thotë këtu se sa cop janë, janë 10 cop. Ne i pas kemi me mbrojtëse dhe më se kuptoj kusha me mbrojtëse kusha në përmese. Ka 10 cop me këto. Këto janë letra në gjitëse, si ju thash, që duhen për ato qoshet e tavolinave. Dhe kemi edhe këto rrotën e male. Kjo dhe male, për shumë është kur keni diçka shumë të gjatë, një përshumë kemi këtë isin e krevatit këtu, që ka të drasën e nxjerur. E dhe edhe një foto këtu që të kuptoni. Dhe ka të nxjerus. Një, mos falloj! Edhe vendos për shembull komplet dhe mos vritet. Në fakt të kjo. Kush vritet? Mami, unë i kam këmbët zi. Zësh këtë cepi, sa do qosh i ven një organi si, përveri qatë dush e ka ashtë të ndjerë, sa të sakatonit dhe mbunit e këtë bëra, po sa fatë kështu, që të sakatosh në një. Edhe kjo është për mu më shumë të sapëreri. Ka dhe në gjitë se në këtu brënda, që shikoni, për të në gjitur. E thë ose sa metra është kjo? 5 metra. Po, të thot 5 metra. A dhe 5 metra. Nuk e dirë, ne sa të thot 5 metra. Ako më të kimi hapë, do të ndosim pa të krevati këtu anësh, dhe të kimi edhe mera seri, kur kapet për të ngritur, kapet e krevati, mund bjell aty është vërtet shumë shumë rizikshme. A shumë shpëton edhe mami se... Nuk vritet. E të eri, qka e fundit? Edhe këtë kemi bjerë në Amazon? Po. Okej, janë këto për dyër. Për të blokuar dyër, da-da-daun, në Gutenburg. Vendoset kështu, më fani. Da-da-daun, Gutenburg? Po. Kjo është për blokuar dyër. Kemi porositur dhe dy të tjera, që duhet nga vinë.
Ne, ne kemi qef ta vendosim tek dera e banjës, sepse ja rik des të shkoj aty. Ne kemi përveç banjës e madhe, kemi dhe banjën në dhomë, që harrojmë gjithmonë derën hap. Po ne se sa po të filloj të ngrihet vetë në këmbë, do hapi vetë atë, dhe kemi qef që ta lëm me këtë zbarën këtu, që të paktën ku kemi kështu më duke u larë, duke kështu, ne lëm derën hap të ta shkojmë Erik edhe e mbyllim me këtë që të mos futet brenda. Të tregoj ato gjëra se si vendoset apo problem. Ma e ka që... Ma e ka ato pjesë që vendoset, jesi kjo ishe që duhet të shpohej qashtë. Instruksionet. Ah, okej, okay. Keni dhe letrën që si ka vendosni. E këtë ka griseri, direkt, sa u hap. Ti e shkjo e kishtë, sepse janë disa që ne nuk nashkojnë e mend të kontroloni, që të mos prishet për shumë pjesa anash e derës, që ka për shumë me... Si quhet? Me spesor. Me spesor me vidosit që të mos prishe përshëndë dera banjës. Dera banjës ose dera guzhinë për qatë të qëtje. Kushtë kjo ishte të t'i bëni ca vrimat e vogla, burma. Po gjithës si... Ja, okej. Okay. E si puna e kësaj. Se shikoni, vendosit të aftyr dhe... Ja, futët atë. Ja. Ti futët këto. Ja. Aje, nga në tjetër? Ja ka në ndorë njërë, që janë këtë gjatë, disa shumë kupta? Ha? Kjo vetë të muri, kjo të drasa. Ah, okej, okay. Kjo vetë të muri. Ti shikoni, kjo ke drasa dhe habë shu tik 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 si derë. Dhe kjo që ka dy vrima duhet të shpohet pjesa anash e derës, por kryeshe nevojshme është ke qa i bënë. Nga më qeti vëllet ca ke balkone, sepse kemi shpinë rrëthuar me balkone. Edhe... Ne se janë të redishtë, po gjithë si ja bashkë a bashkë. Kemi marrë të më kemi porësi dhe dy tjera. Dhe që ti shojmë se si janë ato dy tjera. Gjithë si shtash, mund të shikojnë me vëmënë, ti mërni me spesor që mos të prishni, mos ke nevoj për burma, për vrima. Ne se, unë s'marrë me ka këtë gjëra, po të marrë vesh burek. Atje, pa këto ishin gjëra që kemi ble për Eri. A dhe një gjë fundi, se datë kemi ble këtë pjesë karantine, datë kemi parë shpesh në story. Është ajo karroca, ose nuk e kam këtu se kemi poshtë, kuptohet, për e të dërgoj foton këtu. Është ajo karroca, se tip karroce që është ty, që sa është i vogël, është ty ti vetë, ka dhe pjesën që ta lidhësh, pastaj kur bëhet një vjeç e gjys, ja heq fare pjesën që është ty dhe e lëvizaj vetë me këmbë. Nuk është kështu si ti biçikleta që e lëviz me ato pedale si quhen, por është ty me këmbë në tokë. Si sa gjatë të rëgoj foton këtu, sepse atë e kemi poshtë. Ajo është diçka fakë shumë e mirë, pa të sa kemi përdorë të po shpis të ko për të bërë gjiro, ka rase që Erik se do ka rase që do të ashtu i vetë, o zi të ecë, për nejë, se mos i karamajtë. Atër, pa, më bëzoj se marua. Të ishin gjira që kemi blerë për Erik. Ka pas në që tjetër? O, oh, tapeti, pristi, tapetin aty poshtë. Ja ku e ke? Kështë tapeti, edhe kërsta një rëdi si e doni. Dadam! Atëherë, është i hollë. Ne e morëm, sepse aty thonte, a rriti që ato penarelit, kërë ka futën? Duhet dhe se tari po, a sa të po... Nese, aty kërë pam ne, thonte që mund të vizatohet në bikët. Edhe thamë të mirë, ofte një që. Dhe se mija dhe diri që ju se vizatoj dhe në pakën t'i blenjë tapetën dhe kishin nevojë dhe për një tapet në dhomë. Kemi pasit dhe të malin, por ka që blokon të komplet dhe kemi qurë në salon dhe donëm një më të vogën. Për një nërë se kjo është shumë hollë, edhe që qurë se Erik e ne për të mbajtur lodrat se vetë në kurën të, e një kakë të penarelit, për gjithë buke këtyre ishte që të mos rizikon që të shumë të mija të mos gjaravisin për shumë muret e shpis, jasë të ishte. Kaj marrë njërë. Këto nuk janë me boj. Këto mbushen me ujë, ose pas që kuj brenda. Këto ta provosh? Ok, ja se pa mbush bure. Ato mbushen me ujë, dhe kjo si që shikoni, tu është e barë, kushtë e brenda, ka të kanë gjyra. Ja pa dhe shikoj, dhe të rëgoj të njësi si... Nuk është opë, po i vazhdo në të njësoj, ok. Sa se po flisja kota dhe nuk po... Nuk po filmoja gjërë. Ja si bëta, mbushet në ozit që ja të regova dhe vizatohet. Vizat laj, dhe ma me kokë që poshtë. Nuk bërë! Okej, okay, ja, se të bëtë lagët kjo maja.
Ok. E pa bëj një zema. Ok, do të duket gjëmë kotja, po... Ja dhe bëra zemën. Pra, ty kanë gjyrat poshtë, mjafton me këto të lagura dhe vizaton e bazë të ngjyrave. Pastaj ka një, ka gërma këtu që mundet ti... Nuk e di a duket, që ti mbush, ka dhe numrat këtu poshtë. Pra janë gjithë penaret me ujë, dhe më thanë që femija mund të vizatoj këtu, mund të shkruj që të dojë sepse kanë gjyrat poshtë. Dhe nuk rezikon që të zhgaravis për tokë ose mure. Ka gjyrat të gjyra përnda? Ndoshta. Okej, okay, me këto jo, për nëse mërë tjera, ka këtë që... Pra janë disa gjyra këtu. Ka këto forma, gjithë si duja dhe dhe linë, për që ta shikoni me vëmëndje se si ishte. Për momentin njerë i këto i fut në gozit, për shtende shumë i vogë, në fakt të ishin bi 2 vjeqë, si lodër. Për nëma shumë morën për tapetin, po të pasaj dhe përdojnë si të rritën. Atër, tani, vërtet, mbaruam. Êshtë sigur, një 100% që s'kemi me gjithë patën që kemi blerë në këtë të Por është do një gjithë, ndosha mund t'ju pëlqej dhe ju, dhe ndosha mund t'ju hy në punë, dhe mund të shkoni dhe ju t'a porosisni. Unë e tërgova dhe gjatë që vërtet në kanë në ndukur të dobishme dhe ato që në kanë dalur hajtë ma u blenë tani. Shpër se dhe që vjetë të ketë pëlqyër. Mos harrojnë t'i vini një like nëse po dhe për mbështetje. Të komentoni nëse dhe në thonë se dhe mos qila është e gjë që ka pëlqyër më shumë ose që do dojnë dhe ju t'a blini. Dhe mos harrojnë si do mos të klikoni në bizojnë subscribe në mënyrë që të meni notification për çdo video të re që unë publikoj. Ju falenderoj shumë që më ndoqët, e ne shihemi së shpejti me një video tjetër. Miropafshim!